Përshëndetje Treasures. Sot do t'ju mirpres në shtëpinë time. Jeta prej 18 vitesh këtu në fshat më ka mësuar që t'i dua dhe të kujdesem shumë për kafshët, bimët dhe për tokën. Kam ardhur me një grup nga Treasures of Albania për të kaluar një ditë këtu. Jemi në fshatin mbi shqethëm të Lushnjës. Ashtu si ka emrin interesant, ashtu është edhe vetë. Në këtë vend, jeta është e qetë. Njihen të gjithë dhe janë shumë të lidhur me njëri tjetrin. Nuk ngel kur vetëm. Por, edhe këtu, si në shumë fshatra të Shqipërisë, vitet e fundit është vënëre një largim dhe rënje drastike e numrit të banorve që jetojnë aty. Shumica e njerëzve që kam takuar, kanë të ngulitur në mendje që sidomos të rinjtë që jetojnë në fshat, me zi presin që të largohen. Po ti, a do që të kthehesh? Po, unë dua të kthehem. Unë kam një vit që jam larguar nga këtu për të jetuar në Tiranë, dhe se mendoja se atje të dëgjeja jetën dinamike që unë mendoja se doja të kisha, por kur jam atje, unë e kuptoj se shumë më ngon liria dhe qetësia që më fal fshati. Hey Treasures, a u kënaqët këtu sot? Po! Oh! Sidomos tek frutat dhe tek loja me grur. Këtu të gjithë janë mikpritës, sidomos gjyshet. E gjithë kjo çfarë pat dhe dëgjuat, le të shërbejë për të vlerësuar të gjithë të mirat që të dhuron fshati, për ta ruajtur dhe përmirësuar. Mos të zgjedhim vetëm të largohemi. Sepse ti mund të largohesh nga fshati, por fshati nuk largohet kurrë nga ti. Okej, më pëlqeu që kjo e fundit u përdor më në fund në një kontekst pozitiv. Pa. Se ne ja arrasim, e diti. Dgjoj, e njëfti Nuseir Yasinin. Më fal? Nuseir Yasin është ai djali izraelit që bën blogun e udhëtimeve Nas Daily 1 minutë. Nas Daily, po patjetër që jo. Që do të thot ti gati kishe një lloj influencimi të mënyrës se si flet, se si i tregoj gjërat? Në fakt Nas Daily unë e kam njohur kur erdhi këtu në Tiranë, herë të parë. Që do të thotë, nuk e kam parë. Okej. Nuk është se jam e frymzuar nga ai për mënyrën si flet. Po rregull, thjesht nga që ajo gjë më pëlqen. E qartë, e qartë, po jo, nuk është se jam e frymzuar nga ai për mënyrën si flet. Video tilla e kam bërë. Çfarë më pëlqeu ajo javës kaluar për gjysmëfinalja, më pëlqeu shumë. Në ti e di se si ka erdhe në finale me një premtim, e pra ti e more, i ngule thojnë me premtimin që do bëjnë gjë më të mirë. Po mirë, thot e Neda, ca e në objektive, ca e në subjektive. Tjetë për mua, për duket shumë mirë. Për shiet personale, ishte më e mirë ajo javës kaluar. Kurse unë, për mua është e kundërta, është më e mirë kësa jave. Okay. Që shiet e në personale. Po. Të gjo, unë sot e kam lëshuar shumë dorë, po marë për si për falje në ti do e mbyllë këtu, apo? Do japësh verdikt. Unë e këtë video në fakt doja, meqenëse ishte e fundit që do sillja, doja që ta kisha një dhënje kujtim shumë të bukur për mua dhe për gjithë banorët e tjerë. Jo, thash dhe njerë. O t'vi për qarë apo? Jo. Po, është emocionuar, është e kuptueshme. Jam emocionuar për faktin se e kam bërë me shumë dashuri, domethënë, jo për vlerësimin tuaj, absolutisht, unë gjithmonë e kam vlerësuar, por e kam bërë me shumë dashuri këtë video. Dgjoj, dashuria u duk. Dashuria u duk. Ti sa po mbarove, unë thash shqyr dikush që në një kontekst pozitiv, fjalinë e fundit e nxorri ashtu siç duhet, sepse ne këtej nga ana tjetër dhe ti e di shumë mirë. Një sekondë, ajo ta kuptoj çipo, çfarë të preku më shumë ti aty? Do të çipo çan. Unë jetoj aty. Unë jetoj aty. Unë kam jetuar për gjithë këtë kohë dhe ndoshta mund duket kështu që fshati, dhe shumica e njerëzve mendojnë që jetojnë aty sepse aty ju garën për pjesë në thonjza, shumica e njerëzve. Do të thonë, unë kam konstatuar me njerëz që mendojnë kështu. Unë me këtë video do të cilja që jo, ka njerëz që zgjedhin vërtet që të jetojnë këtu, edhe këtu kalohet mirë. Do të thonë, këtu absolutisht këtë vetë. Okej, dakord, ka njerëz, po themi, nuk thash të gjithë. Shumica e njerëzve mendojnë, unë thjesht
Po që ti do duhet ta lije fshatin nëse do vije për një kontratë punë në Top Channel. Po unë kam lënë fshatin. Unë kam lënë fshatin, por e kam fjalën, prandaj ndoshta edhe më prek. Po detyra e saj kjo është. Po prapë pastaj ta promovoj, ta promovoj. Ne do ta fillojmë kështu, ta fillojmë mbar, dëgjoj, unë po marr duke hequr pjesën tënde të lotëve, që edhe unë jam natyrë, unë jam gafor edhe qaj shpejt dhe unë. Kështu që mos qaj vazhdo të qaj se do qaj dhe unë më thejë. Jo, nuk ishte planifikuar. Mua më pëlqen mënyra se si ti e nis kronikën dhe gjatë kohës që ti ke audion, gjatë kohës që ka gjithë ato pamjet, ti ke një intonacion tjetër, ta mama shumë si shduhet për mendimin tim, unë nuk hynë në pjesën profesionali që kanë konekte mi. Do t'jap një shile me gjithë qefin e mundur. Faleminderit. Ndërsa, unë mendoj Gjensil që ti e ke bërë mark tashmë Treasures of Albania. Dhe besoj që koha do të regojnë që se kemi qënë ne të gabuar, apo ti deri diku që nuk i ke zbatuar disa porosit tona gjatë rrugës. Dhe me këtë po të kryoj një sfid që ti të vazhdojsh dhe të ecësh dhe në vërtetosh neve të kundër tënë. Jo më këtë unë të përmënda Nas Delin, më erdi kaq familjar dhe njohur edhe mënyra se si ti e përqas. Sot vlogimi po kthehet në një trend, po të regoja qunave dhe gocave që rrinë gjithë kohës në internet, gjej një form të komunikosh me ta YouTube-i, Facebook-u, Instagram-i, videot e prodhuara vetëm për mobile, dhe le të ngelen Treasures of Albania. Normal, dhe më thënë, gjithë kjo ideja Treasures of Albania është eksistente dhe normal që do vazhdoj. Unë doja që ta sillja në Top Channel, kjo është ideja ime. Nuk mendoni se Top Channel ka nevoj për këtë? Unë mendoj që ti ke nevoj të rritash, profesionalisht. Okej. Faleminderit Gjensil Dabri. Faleminderit.